normalisht fitore rëndësishme në Shkodër, për të ishim ekip ultus. Në thanë drejtën, komplimente ekipit Vllaznisë për neshën që zhvilloi, u bë një neshë e bukur, pati goxha emocione, shumë rivalitet. Komplimente edhe ekipit tim që luftoi deri në fund dhe nuk u dorzu për ta fituar këtë neshë. Duhet të shohim disa gabime që i bëm gjatë lojës, sidomos tek pjesa e topit parë. Që ndeshën e kaluar e kishim shumë mirë top në parë, sot ekipi që doj, po asim nga ndeshët nuk i ngjan ndeshës pasarse. Neve duhet bëjmë servitje, shohim për para, fitoria është e bukur. Për sinon Teuta? Teuta këtë vit sinon zonën e playoffit, por neve duhet bëjmë servitje. Kemi një javë që pranë ekipit tonë janë afruar dy lojtarë tuaj. Kanë vetëm një javë që zhvillojnë në stërvitje me ekipin dhe kanë nevojë që ta ambientohen dhe të lidhin lojën e tyre akoma më mirë me pjesën tjetër të skuadrës. Vetë shifrat setave flasin vetë për një luftë të fortë sportive. Mund ta fitonte edhe Vllaznia me këtë rivalitet me këto pikë të ngushta? Patjetër që mund ta fitonte edhe Vllaznia, se sporti i voleybollit në historikun e tij e ka treguar që ka qenë pika e fundit ekipi për të marrë dhe për dalë ndoshta edhe kampion. Dhe vetëm për një pikë ndeshja është këtu dhe nuk ka dalë, ka humbur. Kështu që patjetër që edhe Vllaznia mund ta fitonte ndeshjen. Sa ju ndihmon shkrirja Shijakut? Shkrirja Shijakut nuk është se na ka ndihmuar neve, absolutisht. Nga Shijaku ka shtapur vetëm një lojtar, diagonalisti, Kula. Shkrirja Shijakut është problem, me thënë drejtën, dhe është keqardhje për kampionatin shqiptar. Është një ekip që ka historinë në voleybol dhe ka traditë, kështu që unë më shumë që e shoh si problem sesa një anë pozitive për ne që jemi në Durrës. Shkrijen e Shijakut. Delfino dhe Bushpepa duket se vendosen fatin e Teutës. Ishin më të mirët me çfarë pam kush. Patjetër me Bushpepën nuk jam i kënaqur për pjesën e parë, për setin e parë, sepse është një lojtar që teknikisht ka shumë bagazh. Vetë Delfino, në krahasim me neshën e kaluar, ndoshta emocionet bëjnë vetë, në neshën e kaluar ka qenë me të vërtetë ka realizuar shumë pikë dhe mund ta them që bashkë me Ronaldin të dy arritën fitoren në Durrës me Studentin. Që u mbyll nesha 3-2 dhe ajo që një ndeshje me goxha rivalitet. Ndeshja e arshme dhe kjo shikon me pretendente për këtë sezon. Ndeshja e arshme është në Durrës me Elbasanin, neve duhet stërvitemi dhe të vlerësojmë çdo ekip kampionatit shqiptar, neve duhet shohim lojën tonë. Dhe për pjesën e pretendentit, normalisht për momentin është pa diskutim Partizan, për mendimin tim. Me përbërjen që ka dhe me historikun që ka, faleminderit juve. Sukses.